vlerat të cilat me të vërtet janë vlera dhe ne i synojmë dhe provojmë ti bëjmë ato vlera pjesë të identitetit ton, të karakterit ton, të personalitetit ton dhe ti përhapim shoqëri, ato duhet të kenë referencën në librin e Allahut në Kur'anin famlar, të kenë referencë në fjalët dhe porositë e profetit Muhammed sallallahu po nuk ka asgjë të keqe edhe ti marrim ato vlera universale që të gjithë njerëzit pa dallim janë pajturët atyre vlerave. Folëm pastaj për qështjen e, njën në mesin e vlerave, shumë të rëndësishme është qështja e identitetit. Identitetit është një vlerë e cila ne e synojmë. Identitetit është një vlerë që neve në krenar. krenarë. Të gjithat atë cilët janë marë me identitetin janë të pajtimit që janë tri elemente bazike në bitë e cilat në identiteti. është feja, është historia dhe gjuha e ati individi, respektivisht ati populli. Kur jemi të kë koncepti i islam, kur jemi të kë muslimani se me qëfar vlera muslimani për të ndijet dhe të bëhet krenar, tham vlera e parë është islami në përgjësi, pastaj në mesin e atyre vlerave që muslimani bëhet krenar dhe ndijet krenar, është Kur'ani famlartë. E përmendëm konceptin e Omerit radiallahu anhu, në lidhje me krenarin dhe dinitetin, ku Omeri thoshte ne jemi një popull që Allahu neve në nderoj dhe në kthej dinitetin në momentin kur ne u bëm pjesë e islamit, sa arë provojmë të kërkojmë dinitetin dhe krenarin në ndë adres tjetër do të poshtrohemi dhe do të nënçmohemi, tham gjendja faktike dhe reale sot e botës muslimane e tregon më së miri nevojën e madhe të ummetit për këtë koncept të Omerit radiallahu anhu. Pastaj krejt në fund të pjesës e parë përmendem çështjen e, e, një vlere tjetër e që është Kur'ani e përmendem ajetin 44 të kapitullit Zuhruf ku Allahu te baraka wa taala i thot pejgamberit alayhisalam dhe, dhe i drejtohet mbar ummetit neve di o muhammed për ty dhe për popullin tënd, kurani është krenaria është digniteti andaj do të llogariteni se cila ishte qasja e juj kuranit